Ka dy gjëra. E para punës, kjo puna e votave në Tiranë, në gjithë Shqipërinë, ha shumë diskutim, sepse të konkurrosh me kryetarët e partive të vogla është kollaj të mash për shumë vota. Ata kanë pasur konkurrent me Sila Dodën, Shpëtim Idrizin, Dashën, Fatmir Mendion. Tani ti themi qartë. E dyta, ata që përmendet ti në Tiranë. Këtu në listën e Tiranës. Për ashtu Boçin, realisht edhe Agronin e Mallakasës se ka marrë vota mirë. Ky diaj. Edhe Belini doli me rezultate të larta. Është votuar. Të lutem pra. Tani të flasim siç janë gjërat. Patjetër. Por të mundesh, po themi, deputet partive të vogla në Tiranë, kur PD-ja është ushtri e madhe në çdo deg, është shumë kollaj. E dyta, të kesh gjithë forumin nga mbrapa, të bëj vota për ty, është ushtri e madhe prapë. Tash ti themi ca gjëra siç janë. Ore dakord. Tani, tani problemi pse u humb. Ta themon. Jo. Ne nuk është ose kush nuk po bëjmë analizë. Ai tha një gjë tjetër, tha që shikojmë që është problema te lista e njërit dhe rreth i tjetër. Nuk kanë dhe zoti Basha nuk po rifreskon partinë, nuk po fut njerëz të rinj, nuk po fut figura të rinj. Sa kohë se Robeni? Se ky është problemi. Vetëm sa këta rrethon nga Humsa dhe nuk po fusin njerëz që mund të jenë fitues. Ai ka futur lloj-lloj pa aftin partinë, ai ka rifreskuar me lloj-lloj mediokri ka 8 vjet që qarkullon mediokër të panjohur. E ka rifreskuar aq mirë sa sta pret mendja partinë. Po dashë ti marr. Sa fitus, unë thashë numës. Ne bëjmë dakord. Tani edhe një herë. Po unë ato po thoshë. Qarkullimi i njerëzve dhe freskimi i partisë nuk është qëllim vetvete. Ti do qarkullosh ata që nuk vlen. Por kjo do të bërë me vendime. Nuk bëhet kjo në 12 pa 15 se bëri ky 2017. E dyta, ti the me të drejtë, kryesia është e emëruar. Në Këshillin Kombëtar, un kam takuar vetëm një herë. Një njeri, s'pa e them, është e gazetar, më tha, ore, si ka mundësi, kam fituar në Këshillin Kombëtar, ku mos mjef asim PD. Ky djali nuk ka asim vot PD. Më tha, i shkreti mes emisionit, dikur, djali shumë mirë, gazetar, reporton në politikë, tani, ju e kuptoni që ka ndodhë aty. Aty vetëm vota nuk ka pasë. Pse të thashë, ja, 200 kalamaj pashu në datë 18 djetorë. Këshu ka qëndë kuvëndi i 13 qeshori, tani t'i kthe, i koriku, tani t'i kthejmë i qërqis. E vërteta e madhe është që dy zotrinë këtu ishin bashkë në 25 prill dhe nuk e mund të ndote Tiranën. Jo sepse janë të paaftë, sepse modeli që kanë përfaqësuar, Lulzim Basha dhe mbështetja false që është dhe nga Berisha dhe shumë të tjerë që janë dhe në foltore sot, ishte modeli gabuar, sepse nëse partia do të nërhynte, po themi, në basë 2017 për të larguar Bashën, për të hapur një proces demokratizus, ne do të kishim fituar zë 25 prillit. Qartë. Ky është problemi. Pikërisht për rrethon nga Humsa. Sepse është njëti Berisha fitoi 2005. Jo, jo, jo. E fundit, ai është nxënës shumë i dobët, dhe i Berishës dhe i Ramës. Ai djalë ka gjithë jetën imiton të tjerët dhe kurrë nuk ka për të bërë lider sepse aty i mungon karakteri, formimi dhe qëndrueshmëria si njerëz.